Përshëndetje të dashur miq, të mirë se erdhët. Përsëri po shoqërohemi sot së bashku edhe me një tjetër recetë. Tani në sezon e kemi shalqirin, ose ndryshe të njohur me emrin edhe bostan, dhe lëvorët që na mbisin nuk duhet që t'i gjuajm asnjëherë, pasi nga ato do të përgatisim reçel. Pa humbur kohë, vazhdojmë menjëherë me përgatitjen e kësaj recete. Pjesën e kuqe, këtë që na ka mbetur në qosh, duhet që ta largojmë, pasi kjo nuk na nevojitet tani kur të përgatisim reçel. Marrëm të një thike, vazhdojmë e largojmë. Pashtu edhe këtë pjesën këtu duhet që të largojmë, mund të largoni me thikë, ose nëse keni një aparat të tillë, vazhdojmë me këtë. Dhe largojmë të levurën. Dhe kështu, pjesët e pastruara mirë të levurëve të shalqinit i marim të një anësh. Pashtojmë në të njëtë mënyrë, pastrojmë të gjitha pjesët kështu, njëherë me thikë, largojmë këtë pjesën këtu që ka shalqi, pra do të na duhet vetëm pjesa e bardhë. Tani vazhdojmë të largojmë edhe levorën. Tani vazhdojmë që t'i coptojmë në copëta vogla. Njëherë ndajmë kështu në shirit. Tani vazhdojmë që t'i bëjmë kështu në kubik të vegjel. Mua më pëlqen ta kem kështu në copëta më të vogla, pasi më duket që bëhet njëjtë si zhile, si ato zhile bombonet që i blejmë të gatshme. Vazhdojmë tani në të njëjtën mënyrë i prejmë gjitha. Dhe kështu duken gjitha pjesët e shalqinit të cilat i kemi prerë dhe i kemi pastruar mirë nga levorët, dhe tani duhet që të bëhet matja. Unë i mata dhe në total këtu kam 1,5 kg levore të shalqirit. Por për para se të vazhdojmë që të pregadisim, duhet që të lejojmë që të pushoj shalqirin një uj njëherë për një orë. Në një jenë më të madhe, kam shtuar uj, se si e ujit nuk ka nevoj që të matet, por duhet këtë ikon mjaftueshëm uj që të mund të mbulohen të gjitha pjeset e shalqirit. Tani të uji të qëtojmë një lukë të madhe me soda bikarbona. Kjo është e vogël dhe do të qëtoj një lukë e gjysë, por duhet që të matni me lukë gjile dhe në total dhe qëtoni një lukë gjile. Qëtojmë tani këtu të uji që qëtojmë edhe lëngë limoni dhe në total dhe qëtojmë lëngën e një limoni. Dhe tani dhe të shofim edhe duke aktivizuar soda bikarbona. Pashtojmë edhe pjesën tjetër të limonit. Pashtojmë tani i përzijem mirë, sigurohemi që soda bikarbona është tretur të uji. Dhe tani pjesët e shalqirit të prera kështu, pashtojmë që të shtojmë të uji. Tani pjesët e shalqirit do të lejojmë që të pushojmë kështu në ujë me soda bikarbona fiks për një orë, derisa të shtrëngohet mirë dhe të sigurohemi që nuk do të na çullen tani gjatë zierjes. Tani do të vazhdojmë që ta përgatisim sherbetin, pra gati 45 minuta që po qëndron këtu copëzat e prera të shalqirit, ndërkohë do të hapim gati sherbetin dhe do bëhet fiks një orë që po qëndron brenda në ujë. Për reçelin e shalqirit, masat e sheqerit pra duhet janë të barabarta. Aqë sa kemi shalqi, aqë duhet qëtojmë edhe sheqer. Dhe në total, pasi unë ati kam 1,5 kg shalqi, do qëtojmë 1,5 kg sheqer. Sa
ca ujë, duhet të shtojmë vetëm 200 ml, sa të na zbutet pak shërbeti, që të unë cihet dhe mos të na ngjitet. Përzijem mirë. Dhe vazhdojmë tani në zjarë dhe e zijem shërbeti. Përsa tani që është bërë një orë që shalqiri po pushon, do të vazhdojmë që të largojmë nga kjo ujë, duke e larë mirë dhe duke e shpërlarë për disa herë. Pas i kam larë për disa herë, tani kam vendosur kështë në një kulus që të largohet nga të tër ujë i tipërt, që mos na e bën shërbetin të hullë. Sa po të vrejmë që shërbeti është duke filluar dhe të zihet, mbrenda vazhdojmë tani që të shtojmë shalqirin. Tani zjarin do të ndalim në mesatare, pra asnjëherë nuk guxojmë që të zihem shpejt, sidomos kur pregatisim reçel, dhe tani sa është e fort shumë kokra e shalqirit do të përzihem mirë, për të siguruar që të gjitha kokrat do të preken më njëherë nga shërbete. Vazhdojmë kështu në zjarë mesatar, do të zihem dikum për 30 deri në 35 minuta, por gjithmonë duke e kontrolluar. Dhe të dashur miq, ndikon 35 minuta që po e zihej reçelin dhe po e vrejni se ka nevoj që të zihet edhe pak, pra nuk ka nevoj as që të përzim, as që të qëndrojmë afër, thjesht të ndaloni zjarin në mesatare dhe do lejoni që të zihet, të vazhdojmë të zihem ndikon edhe për 15 deri në 20 minuta tjera, dhe në fund të videos të ju tregoj fix se sa kohë më është dashur për të zihet reçelin e shalqirit. Dhe të dashur miq, në këto momente reçeli është gati, unë tani më kam ndaluar zjarin dhe do e le që të qëndroj kështu në zjarë të ndalur dikon edhe për 10 minuta. Si do e dalloni që është zija reçeli, tani do e demonstroj. Më anë të një luge, merë një kështu disa kokra dhe me një piron të e vrejni se a shpohen kokrat. Nëse po, atëherë do të thotë që është zija tamam reçelit. Nëse keni dëshirë që të ruani në vakum reçelin valë të nxehtë, do vazhdoni që të zbrazni në kavanoza, por unë nuk e bëj asnjëherë kështu. Gjithmonë reçelin preferoj që ta lë një natë të qëndroj kështu në shërbet dhe ditën e nesërme ta shtoj në kavanoza. Dashur miq, në këto momente, reçeli ka pushuar mjaftueshëm në lëng, ka tërhequr lëngon dhe ka fituar një ngjyrë të mrekullueshme. Vazhdojmë tani që ta shtojmë në kavanoza për ta ruajtur për gjatë dimrit në grindje dhe për ta shoqëruar me kafen e mëngjesit.